Nxënësit e shkollave të mesme nga komunat rurale të Tetovës akoma nuk kanë transport të organizuar pa pagesë. Një numër i madh prej tyre dhe pas dy javëve të fillimit të vitit të ri shkollor nuk kanë shkuar në shkollë. Sipas informacioneve, prindrit e tyre kanë marrë vërejtje nga drejtorët e shkollave të mesme se nxënësit në fjalë do të përjashtohen nëse nuk shkojnë në shkollë për të ndjekur mësimin. Nxënësit e shkollave të mesme nga rrethina e Tetovës nuk kanë se me çfarë të udhëtojnë për në shkollë, pasi që komuna e Tetovës ka anuluar tenderin për autotransportuesit i publikuar në muaj ngusht të këtij viti. Për këtë vendim autotransportuesit kanë paraqitur një ankesë deri tek komisioni. Sipas autotransportuesve, bojkoti i transportit të nxënësve do të zgjas derisa nuk arrihet marrëveshje dhe nuk nënshkruhet kontratë. Derisa nuk arrihet marrëveshje apo të nënshkruhet kontrata, ne nuk i transportojmë nxënësit pa pagesë. Nxënësit aktualisht në shkollë shkojnë me kombi furgon dhe disa as pak nuk shkojnë, por ky është problemi i tyre, kurse ne nuk kryejmë transport që nga fillimi i vitit të ri shkollor, theksojnë autotransportuesit e rajonit Tetov-Jazhinc. Nga komuna e Tetovës theksojnë se autotransportuesit kanë ofruar çmime më të larta se sa janë mjetet që janë darë për këtë destinim dhe se ky problem pritet të marrë një epilog pas vendimit të komisionit. Transporti i nxënësve të shkollave të mesme është një problematikë kogja komplekse që përsëritet, domethënë vite me radhë në komunën e Tetovës. Në lidhje me këtë, ne si administratë komunale çdo herë kemi vepruar dhe veprojmë në suazat ligjeve të cilat janë në fuqi dhe në suazat mundësive buxhetore të cilat janë të miratuara nga ana e Ministrisë për Arsim dhe Shkencë në dotacionin për arsim të mesëm dhe që është miratuar nga ana e këshillave të shkollave dhe e votuar në këshillin komunal të Tetovës. Në dotacionin që është e parapam dhe në buxhetin e shkollave për transport të nxënësve janë të paraparë mjete dhe në suazat kësaj sasije të mjeteve ne jemi duke bërë edhe shpalljet publike për furnizim publik për transport të nxënësve. Edhe gjatë vitit 2016 i patëm dy shpallje publike, njëra që filloi në muajin mars dhe që përfundoi në muajin qershor, mirëpo pas ankimimit të njërës anë, domethënë nga ana e kompanime të se të ishin të paraqitur në furnizimin publik, në Komisionin Shtetëror për Ankimin të Furnizimeve Publike, u bë anulimi i asaj procedure, fill pas asaj, u bë edhe shpallja e dytë publike, që shpallja publike përfundoi, domethënë e gjithë procedura një javë para përfundimit të pushimeve verore dhe drejtoritë e shkollave e bënë publike edhe vendimin e tyre që ishte në suazat të dotacionit dhe të mjeteve të lejuara në buxhetin e shkollave. I njëjtë vendim u dorzua tek ofertuesit, gjithë procedura ishte procedurë elektronike dhe ku patën mundësi të konkurrojnë të gjitha kompanitë transportuese. Në ndërkohë, kompanitë të cilat ishin paraqitur në furnizimin publik kanë parashtruar ankesë në Komisionin Shtetëror për Ankimim të Furnizimeve Publike dhe ligji për këtë problematikë, gjithsesi NN 217 e sekën që derisa vazhdon procedura e ankimimit nuk është e mundshme që të bëhen kontratat për transport të nxënës. Jo zyrtarisht mësohet se tashmë janë duke u zhvilluar negociata mes komunës dhe transportuesve dhe pritet që javën e ardhshme të arrihet marrëveshje. Në ndërkohë nuk kanë të ndalur reagimet të nxënësve të shkollave të mesme të cilët thonë se vetë paguajnë transportin. Edhe pse viti shkollor ka filluar, por mungon transporti, ndërsa nxënësit e shkollave të mesme duhet që aktualisht për çdo ditë të paguajnë transportin nga xhepi i tyre për të ardhur në shkollë. Sipas informatave të deritanishme, deri tek mosmarrveshjet ka ardhur për shkak të borxhit nga e kaluara.